do të pëlqente jo si përfaqësues i politikës, po si qytetar i Fierit dhe njohës i mirë edhe i problemit sotëm të përsëritur, por edhe i shumë prindërve dhe fëmijëve që janë aty brenda. Do të doja të nisja kysh nga e prëntja e parë, mos gaboj, e ndodhis po të e njëta shkollë, po me të njëtin shkak që nuk dihet akoma, përsëritja e sotme, por me përmasa shumë herë më të mëdha dhe dramatike. Ngjarja është vërtet shumë e rëndë, pa përgjegjshmëri totale e instancave të shtetit dhe ka një përkujdesje, do të shtoja, një përkujdesje dhe një kombinim të shkëlqyer të punës drejtorisë policisë, të drejtorisë arsimore, drejtorisë spitalit për të fshehur ngjarjen ose për mos të nxjerrë të vërtetën. Nuk e di se ku kanë. Me informacionet që sot kam, edhe nga shumë burime të tjera, një rast i tillë është përsëritur dhe në një autobus të linjës Fier-Levan para disa ditësh. Sot kanë dalë në një konkluzion para prak mi përdorimin e një lloj sprajti blokus, paralizus e tjera, por pyetja që shtrohet është përse organet e policisë apo të prokurorisë nuk e hetuan këtë çështje një javë më parë që sot mos të kishte përsëritje të situatës, por e lanë në heshtje dhe nuk dolën në asnjë konkluzion dhe sot thonë që kanë marrë përsëri analiza, do të presin rezultatin e analizave dhe dalin në konkluzionin se çfarë ka ndodhur. Sipas burimeve që kanë pasur dhe një ndalim të një fëmije 14-15 vjeçar para disa ditësh nga policia, është ndaluar dhe nuk është mbajtur, por është lënë i lirë se duke qenë i mitur. Ndoshta sipas informacioneve kanë bërë dhe kontrolle në shtëpinë e këtij nxënësi, por përsëri nuk kanë dalë në konkluzione përfundimtare. Situata e sotme është alarmante, është një situatë vërtet e rëndë. Brenda në spital nuk janë as 20 as 30 nxënës, por janë rreth 100 nxënës që kanë hyrë brenda dhe ka shumicë të tjerë që janë në shtëpi dhe i bien her pas here. Pra është një gjendje shumë alarmante. Ajo që doja të theksoja dhe e thash pak më parë, por po e përsëris me qëllim, është një koordinim i punës së institucioneve këtu në Fier, drejtorisë policisë, bashkisë, drejtorisë arsimore, drejtorisë spitalit, për të ruajtur, për të kujdesur për njerëzit e tyre, për përgjegjësinë që kanë njerëzit e tyre. Vërtet mund të jetë një ndodhi, ndoshta dhe është jashtë institucioneve, por kanë përgjegjësi drejtuesit e institucioneve për masat që duhet kishin marrë. Për këtë arsye, unë do t'i bëja thirrje ministres së arsimit të merrej direkt me drejtorinë arsimore, ministrit të shëndetësisë për me drejtorinë e spitalit, kryeministrit dhe kryetarit parlamentit si i pari i deputetëve të qarkut të Fierit për Partinë Socialiste, të merrte në dorë situatën, të ndërhynte që mos të ketë problematika të kësaj natyre.